Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Avantazhi që Kiara Tito mori nga spektakli mbrëmjen e së martës u komentua shumë në rrjet si një pabesi që u bë asaj. Njerëzit nuk e pritën as pak mirë, duke konsideruar se disa avantazh për Kiaran. Mirë po Arbana Osmani ka treguar se familja e Kiarës nuk është ndjerë keq, madje ruajnë të marrëdhëniet e mirë. Me rastin e 8 marsit, Tezia Kiarës i ka dërguar Arbanas një buqet me lule ku shkruan, e dashur Arbana, gëzuar 8 marsin nga Tezia Kiarës. Më pas, Arbana shkruan se është mirënjohëse ndaj të gjithë familjarëve të banorëve të shtëpisë që arrin të kuptojnë stafin. Mirënjohëse të gjithë familjarëve të banorëve të cilët më mirë se askush tjetër, dinë dhe kuptojnë përkushtimin e stafit ndaj hyjeve të programit.